nuk mund të ndjej përvecse turpe dhe neveri, që në gojnë një zonjë të rëtëtohet kua e prokurorve dhe gjyqtarve popullorë në këtë salë, por edhe atyre snajperizve mediatik, që gjoba shumë të majme, sigurisht i kanë shkruar, te i shkruar, te i thënë, të gjitha këto çuditëra që nxorë. Me gjitha të, organet e drejtësisë për këtë punë janë, dojnë drejtojuni, të drejtojmë edhe unë, për të parë se kush ka të drejtë. Tani, ti kthehemi pak çështjes se me këtë do të merrem në një moment të dytë. Ju lutem tash, mos flisni nga vonë. Një kohë shumë e gjatë. Ka mundsi tash, ju lutem. Përmbaje, ka të drejtën e saj për të folur. Nga foltorja. Përmbaje gazin të lutem. Ju lutem, zoti Bardhi. Përmbaje gazin të lutem. U bë një kohë e gjatë shpifje. Shpifje, je një gënjeshtar i rëndomt. Shpifje, dëgjo, shpifje, jo me dokumentat prokurisë, se nuk e ke thënë ti. Prit, shpifje, dëgjo, shpifje. Atëherë, u bë një kohë shumë e gjatë që emri im lidhet me palishmëri dhe abuzim me mandatin e deputetes. Prej kohësh tani më zhvillohet prej meje gjyqe prokurorësh dhe gjykatësish pa licencë drejtësie këtu, në ekrane dhe në portale, po me licencë lirie për të shfrenuar, për të akuzuar, për dënuar dhe qëlluar me gjithë fuqinë e urrejtjes, të mlefit, dhe thjesht bindjes verbër se ku ka një zë, pa tjetër ka një gjë, se ku ka një mirë, pa tjetër ka dhe një aferë, për t'ja marë fytyrën tjetrit, për t'i në përkëmbur dignitetin dhe për t'i shkatruar reputacionin publik. Nuk jam përgjigjur, me thënë drejtën jam menduar, të rinë këtë detyr apo tiki, të vazhdoj të merë me politika apo të dorëzoj mandatin dhe të shpëtoj nga ky linçim, ku faktet janë orekse politike, provat janë interesa mediatike, gjykimet mbi të vërtetën e një individi me përgjegjësi janë paragjykime mbi ngjyrën politike të një personi publik. Jam menduar se ku kam gabuar për të mbajtur mbi kurriz gjithë këtë furi balte. Një gjë di ta them me siguri, as kam ushtruar influencën time për të përfituar asgjë nga ato që janë bërë faktet kryera si përfitime, as në fakt nuk kam përfituar asgjë prej tyre, sepse janë thjesht pifje të pavërteta. Dhe sot, si për t'i vënë kapakun një tallje e të madhe me opinionin publik, ku emri im është gjuajtur, pasuar, dribluar si top lecke, diskutohen këtu nga leckat e topit opozitës, sikur po votohet për të më mbajtur në përkëmb apo lëshuar nga këmba, ndërkohë që në fakt sot kuvendi s'ka çfarë voton fare për mua personalisht, sepse çështja time gjykata kushtetuese e ka pasur, e ka shqyrtuar dhe me vendim e ka pushuar. Jo, sot këtu duhet të votohet për diçka krejt tjetër, që në fakt është shkalla e sovranitetit të parlamentit dhe liria e votës të çdo deputeti. Por gjithsesi, me që te ky absurditet i kthyer në një debat dhe te ky debat i kthyer në një pikë trendi ditës kuvendit, u arrit për shkak të akuzave të ngritura ndaj meje, e me që vendimi i sotëm lidhet prap se prap me mandatin tim, me gjithse për mandatin tim gjykata kushtetuese është shprehur një herë, unë nuk do të komentoj për më tej për këtë dhe kolegët le të diskutojnë dhe të vendosin të lirë me vullnetin dhe me votën e tyre. Por ama nuk mund të heshtë sot për fajsin që më është dhënë nga gjykata e shkallës zero në këtë parlament, në tribunat e opozitave të shqepura në qysqi, në ekranet e akuzave të qepura me porosi dhe në portalet e gjobave të vëna me babzi. Sigurisht, më bënd të flasë sot ndo një shprese të lartë përmëndurit do të ndryshojnë mendim se sjellje jo e jo, por më detyron që të mos hesh nevoja që të dëgjohet edhe zërim. Në radhë të parë nga ata që më kanë votuar për të pasur privilegjin e kësaj foltoreje, dhe sigurisht edhe kushdo tjetër që ka interes të dëgjoj se si është tallur deri tani nga akuzatorët dhe përbalësit e mi. Së pari, askush s'do të gjej, qoftë edhe një rast të vetëm, një fjalim, një intervist, një postim, një fjali apo fjalë të dalë nga goja apo dora ime, jo kundër organeve drejtësisë, po as me ndonjë pikpyetje për misionin, detyrën dhe punën e tyre. Por që në janar të vitit 2023,
Çështja ime u shqyrtua nga gjykata kushtetuese në themel për më shumë se 8 orë duke administruar provat dhe faktet konkrete, ato realet, jo ato gjyqeve në ekranet politike dhe mediatike, të atyre që si inkuizitorët e mesjetës, me gojët plot jarg nga preja e radhës, ndezin sharlatanët politike mediatik. Pasi shqyrtoj më shumë se 500 faqe prova materiale nga praktika gjyqësore e gjykatës kushtetuese dhe gjykatës ndërkombëtare të drejtave të njeriut, vendosi ta pushoj me vendim këtë çështje absurde. Së dyti, e gjithë kjo zallamahiku jam bërë unë mishi për top, dhe ku flitet sikur është bërë ndonjë krim i padëgjuar, në fakt ka shkak vetëm njërën prej 1000 lejet, 1500, më falni, lejet e dhëna për përdorimin e plazhit nga subjekte turistike që operojnë në bregdetin e Shqipërisë, nga Velipoja në Ksamil. Flitet për toka shtetërore të falura, flitet për investime të bëra fal favoreve qeveritare, flitet për statuset veçanta personale, kur në fakt e gjitha, nga fillimi deri në fund dhe pas një bisht apo zgjatim tjetër të fshet, është një leje për përdorim plazhi nga një sipërmarrje private, pjesë e cilës është edhe bashkëshorti im, i cili është sipërmarrës përpara se të bëhej deputet dhe u rikthye në jetën dhe punën e tij private, pasi u largua nga detyra e deputetit, si rezultat i faktit thjesht se u njohëm dhe u lidhëm familjarisht pikrisht në rrugën e përbashkët angazhimit politik e nuk mund vazhdonim të dy këtë angazhim. Pra as unë, as ne, as bashkëshorti im, as nga shteti nuk është dhënë as pak as një status ekskluziv, por tërsisht ligjor si dhjetra e dhjetra si përmarjeve të tjera, si përmarjes ku im shoqë është pjesë me një investim 100% privat dhe të mbështetur në një dokumentacion 100% transparent dhe të verifikushëm pa asnjë vështirësi nëse doni. Nuk është shkelur asnjë ligj dhe nuk është bërë asnjë paligjshmëri apo favorizim i veçantë. Unë nuk jam dhe nuk kam qenë asnjëherë dhe në asnjë rast në konflikt interesi dhe këtë nuk e them vetëm unë, por e thot logjika elementare e gjërave, e ka thënë gjykata kushtetuese në jurisprudencën e saj, e ka thënë edhe ILDKPI. Ky nuk është rasti i parë kur ngrihet një dallg balte ndaj një deputeti për konfliktin e interesit. Dhe prandaj nuk është e vështirë edhe të gjenden, të hapen dhe të lexohen vendimet e gjykatës kushtetuese për këtë temë, kur nuk ka asnjë rresht ndales për familjarët e deputetëve të merren me biznes, njësoj si çdo kush tjetër në çdo fushë sipërmarrjes, ku çdo kush është i lirë të sprovohet. Në këtë rast, bashkëshorti im që merret me biznes që prej vitit 1991, pas 33 vjetësh, mendoi të bëjë një investim privat në jug të vendit, të financuar nga investitor privat dhe kredi bankare, jo në tokë të falur nga kryeministri siç bërtasin këta shpifës famkeq, këtu në këtë sallë apo në ekranet e televizorëve, por në trual privat të blerë në mirë besim nga ish pronar privat, siç ndodh krejt rëndom në mira e mira shit blerje tokash në zonat ku regjistrimi i tokës është ende i papërfunduar për 1000 arsyet që dihen. Së fundmi, si rjedhoj e kësaj tollovie, një proces hetimor i spakut ka shkuar në gjykat lidhur me këtë çështje dhe është dhënë dhe se si është dhënë ajo pronë 30 vjet më parë dhe se si është regjistruar X vjet më parë. Edhe në këtë rast, emri im është futur si derrin thes, jo nga hetuesit dhe prokurorët, të cilët janë në lirinë dhe të drejtën e dhe të bëjnë detyrën e tyre deri në fund, pra punën që i takon, por nga linçuesit dhe inkuizatorët që lirinë e tyre për të folur e përdorin për të shkelur me këmbë duar mbi të tjerët, duke gënjur, duke fabrikuar, duke akuzuar dhe dënuar çdo që munden, kurdo që munden, kudo që munden. Unë dhe familja ime nuk kemi përfituar asnjë qindarë nga fondet publike, zero, asnjë centimetër katror trual shtetror, zero, asnjë lehtësi procedurale të ndryshme nga gjithë të tjerët, zero. Kjo është e vërteta. Dhe dini çfarë është përfitimi nga statusi i investitorit strategjik të asistuar, sepse nuk është as pak
i barabart me atë të investitorit strategjik të ashtu quajtërit që thoni ju. Po të bardhi, po bolë tani, bolë se e te prua. Përfitimi që në çdo rast, ligjërisht nuk i atribohet fare drejt për drejti personit bashkëshorti tim për një investim në hoteleri që kur mos u bëft, pas gjithë kësaj baltet pa merituar që solin jetën tonë, por kompanisë e cila në një të ardhme do të menaxhoj aktivitetin. Vetëm e drejta për tu trajtuar me prioritet për lidhjen e njërës prej 1500 kontratave të përvitshme që rasë për si përfaqen e plazhit për para hotelit. Pra, a lejohet potencialisht kur të kryet investimi, kur të lidhet kontrata që mund mos ndodhi kur, të vërë apo mos vërë shezlonët në plazh. Ky është diskutimi sot. Jam e bindur që gjysma e sallës me këtë interpretim ligjor është e papajtueshmërit mandatit. Dhe e theksoj për të drejtën e plazhit për klientët e hotelit, jo të përfitimit nga plazhi pa pasur hotel fare, siç edhe ndodh ligjërisht në çdo pjesë segmentit bregdetar. Dhe jo tani, po kur të realizohet investimi që s'është realizuar, kur të lidhet kontrata me të njëjtat kushte e tarifa si gjithë tjerat, që nuk është lidhur, njësoj siç i takon nga ligji i turizmit pa pasur fare status investitori të asistuar apo status investitori strategjik. Pra gjithë kjo zallamahi, nëse duhet apo s'duhet të vërë shezlonët në plazh kur investimi të ketë përfunduar. Tani, besoj se ka gjë e dini, të paktën juristët në këtë sallë. Deti dhe plazhet janë pasuri kombëtare dhe shtetërore të pa përfitueshme nga askush dhe mundet vetëm të përdoren, ashtu siç përdoret çdo pronë publike, edhe rrugët ku ju ecni për të ardhur në punë edhe për të përfituar për familjet tuaja. Tu thuash njerëzve që Olta Gjaçka ju mori plazhin, do të thotë të tallesh me ta, do të thotë të tallesh me statusin e deputetit, të opinionistit, të kronistit apo edhe thjesht të homo sapiensit. E marr me mend që duhet të ketë plot nga ata që po më dëgjojnë, edhe që pas gjithë hatave, gjëmave e bëmave që kanë dëgjuar, e kanë të vështirë në mos të pamundur ta besojnë se kaq është kjo histori. Një furtunë në gotën e rakisë politike të atyre që pasi u dejën nga pushteti, pasi vran njerëz e shkatruan prona shtetërore, zaptuan prona private, përfituan çfarë nuk përfituan, sot janë në fazën e tërbimit nga dalja e rakisë. Ka që është kjo histori, fatkeqësisht edhe fatmirësisht.